Un i kam flokët e gjata. Un i kam flokët e shkurtra. Në Shqipëri si dhe në mbar botën, numri personave që vuajnë nga çrregullimi spektrit autik vjen nga viti në vit duke u rritur. Spiro Saqëllari, logopedi vjetër në këtë fush, shprehet se fatmirësisht prindrit në Shqipëri janë më të vëmendshëm ndaj shenjave të hershme që shfaq ky çrregullim. Numri i këtyre fëmijëve është shtuar. Po na vin fëmijë 1 vjeç e gjys, edhe 1 vjeç, tek të cilët nënat shikojnë element të vogla autike. Po ardhja e hershëm, kapja në hershmëri e këtij problemi është vendimtare. Këta fëmijë mund t'ja hedhin. Por për këta fëmijë edhe pandemia luajti rol. Është pandemia që solli njëkohësisht një të mirë dhe një të keqe. E mira e pandemisë ishte se ne ndonjë më shumë me fëmijët, i kuptua më mirë ata, dhe e keqja është se fëmijët u vunë shumë para ekraneve. Pra, në këtë situatë mendoj që ne jemi, po them, ndër vendet që e trajtoj mirë autizmin. Saqëllari thotë se nevojat e tyre janë ende të pambuluara plotësisht, sidomos kjo, në arsim me mësues mbështetës dhe në terapi për aftësimin e tyre. Këta fëmijë duhet të mbulohen me dashuri, duhet të ketë ndihmës terapiste në përkopshe, në përqerdhe. Duhet që shteti të subvencionoj në një farë mënyre terapitë e fëmijëve, të paktën terapitë. Në ditën botërore të autizmit, Qendra për Kontrollin dhe Perandalimin e Sëmundjeve në Shtetet e Bashkuara lajmëroi se 1 në 44 individ preket nga spektri i autizmit, ndërsa në Shqipëri 26% e fëmijëve me aftësi të kufizuar janë me këtë çrregullim. Nga skema e pagesave të aftësisë së kufizuar përfitojnë 1979 individ me autizëm, si dhe kujdestarët e tyre.